طفلا كان الزمن العابر وأنا في ريعان العمر، قلبي نور دربي زاهر والحب نقي كالفجر، والحب نقي كالفجر. طفلا كان الزمن العابر وأنا في ريعان العمر، قلبي نور دربي زاهر والحب نقي كالفجر، والحب نقي كالفجر. حبك يا إنسان قديم وبذلك يشهد هابيل، حبك يا إنسان قديم وبذلك يشهد قابيل. قلبي نور دربي زاهر والحب نقي كالفجر، والحب نقي كالفجر. بسم الله الرحمن الرحيم. نحن نقص عليك أحسن القصص. الله ينظر thot në Kur'anin Kerim. Ne të tregojmë ty o Muhammed nga historitë më të bukura dhe origjinale, fjalë të cilat ti kemi zbritur në Kur'anin Kerim. Historia jonë ka ndodhur qysh herët në hapat e para të njerëzimit. Kjo histori e bazuar në Kur'anin Kerim na tregon një ndër ngjarje të rëndësishme, për të cilat na flet Allahu në Kur'anin Kerim. Kjo histori përmban informacion mjaft të dobishëm dhe kuptim plot, që ka dobi për ata njerëz që duan të ndërgjegjësohen. Njeriu egoist që i pëlqen vetja e tij një ditë do të pendohet, edhe zullumqari keqbërës do ta gjejë shpërblimin e tij, dhe e mira mbetet për gjithmonë, edhe nëse përpiqen njerëzit ta mbulojnë atë. Eja një menem në këtë ndodhi prekse dhe dobi pruese në përmbajtjen e saj. Allahu subhanahu wa ta'ala i dha babait të njerëzimit Ademit a.s. dy djem, Kabilin dhe Habili, që të dy ishin djem të fortë dhe të rinj, por ndryshimi midis tyre vërehej në sjellje dhe karakter. Dhe ne e dim mjaft mirë se i forti nuk njihet prej forcës fizike, por vlerësohet sipas bindjes dhe devotshmërisë së tij ndaj Allahut dhe marrëdhënieve shoqërore të mira me të tjerë. Ky është Habili trim dhe sypatrim, zemër mirë dhe ndjesh, tani po përgatitet të vrasë një sorkave të bukur, ndërsa e shikon atë mahnitet me madhështinë e krijuesit, Allahut subhanahu wa ta'ala. A nuk është e arsyeshme që njeriu i mençur dhe i zgjuar të meditojë në madhështinë e krijimit të qiejve dhe të tokës? O Zoti i Madh, subhanallah, sa i bukur kjo sork, do ta kap me befasi. Ku shkoj sorkave? U habit Habili që nuk e pa sorkave në vendin që ishte më parë. Hedh shikimin djathtas dhe sheh sorkaven që vështronte Habili me një shikim prekës, sikur donte t'i thonë: "Të lutem mos më vrit, me të vërtetë mund të më vrasësh mua, por mos haro fuqinë e Allahut mbi ty." Ja ku qenë ke më sorkave e bukur. E trembur sorkavja u largua e tmerruar dhe Habili e ndoqi me shpejtësi nga pas dhe kështu vazhduan të ikin shumë. E nëse më lodhe, mos e i pasik se vëllaj po më predha akoma s'kam bërë asgjë. Pasik! Sorkavja ishte e shpejt, vrapoi aq shpejt sa që i humbi nga syt Habili dhe nuk po e shihte më. Habili kishte një zemër të mbushur me besim dhe dashuri për Allahun subhanahu wa ta'ala. Ndaloi dhe pa në lëndim një kope me kafshë që kullotin. A nuk është Allahu krijuesi i këtyre gjërave? A nuk është Allahu ai që na i nënshtroi ne këto kafshë dhe na i bëri kismet?
A nuk e shikoni që Allahu ju ka mundësuar ju çka në qiell dhe në tokë, dhe ka krijuar nga çdo gjallës çifte. Subhanallah. I lavdëruar është vetëm Allahu që krijoi çdo gjë që është në qiell dhe në tokë. Vazhdoi Habili kërkimin për sorkavën e bukur dhe filloi të kërkonte kudo në pyllin e dendur, duke ecur me kujdes e ngadalë që të mos e tremte dhe ta vriste atë. E kështu kthehej në shtëpi herët para se të binte muzgu i natës. Ja dhe sorkavja për balë ti, më në fund të gjithë. Por, për çudi kësaj here nuk u trem prej ti, po filloi të stepe mbrapsht me hapa të avasht. Habili u nis drejt saj me hapa të ngadalë dhe të sigurt që të mos ikte nga duar kësaj here. Sorkavja stepe mbrapsht me hapët të avasht dhe Habili ecte drejt saj me hapët e ngadalë. Papritur sorkavja ndaloi. Arriti Habili që t'i afrohej shumë gjahut e tij, por nuk e goditi me shigjetën e vet. Pranë sorkavës afrohet e vogla e saj dhe nëna sorkave filloi të përkëdhelte fëmijën e saj. Ndërsa shikonte këtë pamje mallëngjyese, i erdhi ndërmend nevoja e madhe që ka i vogli për prindin e tij. Zemra e Habilit u mbush me dëmshuri dhe mëshirë dhe vendosi ta ndërpriste gjuetin e tij dhe të kthehej në shtëpi. Subhanallah, i lavdëruar është Allahu madhështor. Si ka mundësi që ka dhëruar këtë dashuri e mëshirë dhe këtë ndjenjë kaq të fortë midis sorkaves dhe pjesës. Jo, nuk mundem ta vras, nuk mund t'i ndaj ato nga njëra tjetër. Që nga ky moment i jap besën Allahut që kurrë nuk do të derdh asnjë lloj pike gjaku të pafajshëm, përveç se për vetmbrojtje ose për ndonjë gjë të domosdoshme. Habili ndjeu një zhurmë të fortë, ktheu kokën djathtas dhe shtësho. E kaproll me brirë të mëdhenj. E pasti që ndronte një kope e madhe kaprojsh që vishin drejt tij. Habili filloi të vraponte në një drejtim të paditur. Në të njëjtën kohë, i lutej Allahut që ta shpëtonte nga kjo e papritur duke thënë: O Zot, nuk kam ku të strehom dhe të kërkoj mëshirë. O Zot, vetëm të të kërkoj mëshirë. O Zot, më ruaj dhe më shpëto, se nuk ka tjetër të më mbroj veç teje. O Zot! Dhe Allahu ja pranoi lutjen e tij dhe përballë tij shfaqet një liçen. Kërcen fuqishëm dhe zhytet në ujë. Kjo ishte mirësia dhe mëshira e Allahut mbi Habilin që e shpëtoi nga ky rrezik. Habili ishte një notar shumë i mirë. Notonte bukur dhe shumë gjatë. Më në fund arriti në tokë. Mori frymë thellë dhe falenderoi Allahun duke thënë: Elhamdulillah. Me emrin e Allahut të gjithëmëshirshmit, mëshirë plot. Falënderimi i përket vetëm Allahut, që na udhëzoi në këtë fe të drejtë. Ne nuk do të udhëzoheshim në këtë fe me dëshirën tonë, por kjo me mirësinë e Allahut mbi ne. Habili kaloi një ditë të lodhshme dhe u vonua shumë për të kthyer në shtëpi. Erdhi muzgu dhe Habili kishte kaluar një ditë të mbushur plot me ndodhi. Ndërsa Kabili vëllai binjak i Habili sodiste rrugën duke e pritur Habili, sepse babai i kishte porositur që të kujdeseshin për njëri tjetrin.
kur babai I tyre Ademi nuk ishte në shtëpi. Kabili kishte në zemrën e tij një ndjenjë urrejtje për vëllain e tij Habili, sepse babai I tyre kishte zgjedhur për Habilin një vajzë fisnike, sepse ishte I sjellshëm, I dashur dhe mbante fjalën e vet. Ndërsa Kabili këmbgulte që të martohej po me të njëjtën vajzë, kështu që u bë xheloz me vëllain e tij Binjam. Më në fund Habili u kthye në shtëpi dhe u drejtua drejt vëllait të tij. Edhe pse u ktheve vonë nuk e sjell asgjë për gjuetis. Selamu alaikum o vllai dash. Le të ham diçka tjetër, nuk është të them që të ham vetëm mish. Ti nuk je gjë tjetër, je vetëm një tip frikacaku. Duhet të jemi të mëshirshëm, sepse njeriu e but e mëshiron dhe Allahu I madhëruar. Të mos zgjohemi, nuk ka lidhje me mëshirën. Mëshira është domosdoshme të jetë për çdo gjë, o vllai dash. Ti mos u përpiq të fshehesh në emrin e mëshirës zemrën tënde të dobët, të sillesh si një besimtar I përkryer e kështu do të më shpëtosh? Ç'thua kështu o vllai dash? A nuk na ka porositur babai ynë që ta duam njëri tjetrin? Këtë e tutje s'ke me punë me mua dhe mos mi kujto mua këshillat e babait. Shi jetën tënde. A më dëgjove? Kabil, mos harro që jemi vëllezër. Ne duhet të jemi së bashku. Ne duhet ta duam shumë njëri tjetrin, o vllai dashur. Këtë e di mirë, por unë nuk mund të duroj dot me ty. Më je neveritur fare. Përpiqesh të jesh më I mirë se unë, por nuk je I atill. Që Allahu të jetë I kënaqur me ne. Ka porositur që të sillemi dhe të veprojmë drejt dhe mirë. Ne jemi vëllezër prej një babai dhe një nëne. A nuk të kam thënë ty që ti flet ndryshe nga unë, boll me këto gjepura. Nuk e duroj dot natyrën tënde të folurit. Më lër të qetë. Përkundrazi, kështu na ka udhëzuar Allahu subhanahu wa taala. Edhe fjala e mirë me edukat është sadaka. Ha pa, po flet po në të njëjtën gjuhë. Nuk të lejoj të shfrytëzosh personalitetin e babait mbi mua. Unë nuk po shfrytëzoj personalitetin e babait mbi ty, por habitem pse më keq kupton. Mos u habit, kjo është e natyrshme. Por unë kurrë nuk do të bëhem si ti. Nuk është as pak e natyrshme midis vëllezërve kjo sjellje. Shikoje vulkanin o vëlla. Shiko si shpërtheu lava me flakët e tij që djeg gjithçka. Patjetër duhet të bëjmë diçka, por ne nuk kemi asnjë lloj mundësi. Atëherë, le të lutemi Allahut që të na shpëtojë prej saj. Bismillahirrahmanirrahim. Kur planifikon të kryesh diçka, mbështetu tek Allahu. O Zoti ynë, na mbro prej zjarrit të xhehenemit dhe na ruaj nga çdo vepër e keqe që na çon drejt tij. Ndërsa Kabili që paragjykonte pa asnjë bazë vëllain e tij, kishte harruar një veprim mjaft të rëndësishëm, se rruga më afërt që të çon drejt dashurisë dhe harmonisë ndërcjell është komunikimi dhe bashkëpunimi. Kjo frymi pet vrullin për çarjes midis vëllezërve. Shejtani I cili punon ditë e natë që t'i përçajë njerëzit në përgjithësi. Pas grindjes me vëllain e tij, Habili doli në lëndim për të ruajtur baktin, por I zhytur në mendime se si ta rregullonte gjendjen midis tij dhe vëllait, e cila ishte keqësuar ndjeshëm kohët e fundit, sepse midis dy personave që kanë mosmarrveshje, fillon shejtani punën e tij. Vraja Habili, vraja atë që të jesh më I dashur të prindërit e tu, që të jetosh si njerëz, dhe të marrësh për grua vajzën që të jetë. Vraje. Në mëngjes herët vendosin të bëjnë një kurban për hir të Allahut subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Përkujto o Muhammed, dy djemtë e Ademit, Habili dhe Kabili, kur vendosin të ofrojnë për hir të Allahut nga një kurban. Vëllai të cilit do t'i pranohej kurbani, do të martohej me vajzën për të cilën babai kishte vendosur ta martonte me Habil. O Allahu, udhëzoje vëllain tim në rrugën e drejtë dhe pranoje të antinë. Përsa I përket Kabilit, shejtani kishte influencuar tek ai që të mendonte keq për vëllain e tij, sepse besimi I tij ishte I dobët. Allahu thot në Kur'anin Kerim: Me të vërtetë shejtani është armik I betuar I njeriu. Ndërsa Kabili I bindur se ishte në gabim, përpiqej që me çdo lloj mënyre të arrinte qëllimin e tij të keq. Unë jam trimi dhe krenari, e do të fitoj sido që të sillesh ti, unë do të jem triumfues. Kur u afrua koha e kurbanit, Kabili ndodhi ca fruta dhe perime nga kopshi I tij dhe u nis drejt altarit, ku do të lihej kurbani. Kabili ishte mendjema dhe I pëlqente vetja e tij.
Ai nuk ishte i kënaqur me caktimin e Allahut subhanahu wa ta'ala. Ai e kishte besimin e dobët dhe nuk e falenderonte Allahun për mirësitë e shumta që i kishte dhuruar. Kështu që shejtani arriti të sillte në mendjen e tij veprime të këqija dhe ta urrente vëllain e tij. Po kështu veproi dhe Habili, zgjodhi dashin më të mirë të kopes që ruante, pastaj u nis drejt vendit të caktuar dhe në çdo hap që bënte, falenderonte Allahun subhanahu wa ta'ala. Kur arriti, pa që vëllai i tij kishte ardhur më parë me kurbanin e tij. Lëshoi për to kurbanin e tij, i ngriti duar drejt qiellit duke ju lutur Allahut. O Allah, më ndihmo që ta adhuroj vetëm ty, përcakto për mua atë që është më e mirë. Kush i friksohet Allahut dhe i respekton ligjet e tij, Allahu do ta ndihmoj kudoherë. Allahu thot, nëse do të jeni falenderues, do të ushtoj ju nga begatitë e tij të panumërta. Të nesërmen që të dy vëllezërit u takuan në vendin e caktuar për të shikuar rezultatin e kurbanit. Ishte e natyrshme që Allahu t'ia pranonte kurbanin njeriu të drejtë dhe të sinqert, Habili, i cili u gëzua shumë, ndërsa Kabilit nuk i pranua kurbani i tij. I zemëruar u largua nga vendosja e kurbanit, por me njëherë shejtani e shfrytëzoi gjendjen e mjeruar të Kabilit. A nuk të kam thënë që ka vrasësh atë, të qetësohesh, në çdo gjë do të jetë vetëm jetë. Vraje e mos ki frikë. Vallë, ai është më i fortë se ti. Ti je trim, ti je më i fortë se ai. Vraje mos ki frikë. Vraje. Kabili ju bin thirrjes së shejtanit për të vrarë vëllain e tij. Por kushdo që ndjek hapat e shejtanit, ai është prej të humburve. Ndërsa Habili po kulloste baktin, Kabili mori një gur të madh në dorë dhe u drejtua për tek vëllai i tij për të kryer veprimin e shëmtuar. Kabil, si e mërë vëlla? Mos ke ndonjë hall? Si mund të ndihmoj? Po këtë gur pse e mbran në dorë? Që të vras ty. Çfarë? Nëse ti e shtrin dorën tënde për të më vrarë, unë nuk do të veproj si ti. Preferoj të jem viktim dhe jo vrasës që Allahu të jeti i kënaqur me mua. Nuk mas but zemërimin me fjalët e tua të bukura. Çfarë po ndodh me ti o vëlla? O Kabil, kërko mbrojtje tek Allahu që të mbrojë nga shejtani i mallkuar. Do të vras. Unë nuk e di si të flas me ti. Ç'kujton ti? Mendon se je më i fortë se unë? Gabohesh. Por është turp dhe haram që dy vëllezër të vriten mes tyre. Mos më mëso mua turpin dhe haramin. Fjalët e tua nuk më bën më dobi. Hajde mbrohu tani, unë jam gati. Përse sillesh kështu? Përse më urren? Unë të dua, të kam vëlla, por unë nuk mundem t'i thyej rregullat dhe urdhrat e babait. Kabili i natosur e ngriti dorën e tij lart për të goditur Habil, i cili qëndronte pa lëvizur e duke pritur se çfarë do të bënte vëllai i tij. U bin për kokfortësinë e tij dhe e pa që ishte e pamundur të komunikonte me të, u largua prej tij. Do të vras. Habili u largua nga vëllai i tij i pikëlluar. Ai e kishte zakon që gjithmonë kur kishte ndonjë hall apo ndonjë problem, i drejtohej me lutje Allahut subhanahu wa ta'ala, i cili kur dhe herë ja qetësonte zemrën dhe ja mbushte plot dashuri. Ja largonte stresin dhe ja shtonte bindjen dhe sigurinë Habilit, sepse Allahu është mëshirues, mëshirbërës, i drejtë dhe falës i pashoq. Dëshira e Habilit ishte që gjithmonë ta kënaqte vëllain e tij për të fituar mëshirën e Allahut dhe të jetonin së bashku të lumtur e të gëzuar. Por sot ai është mjaft i mërzitur për çfarë ndodhi midis tij dhe Kabilit, për fjalët e ashpra që dëgjoi prej tij, por e gëzonte fakti që u largua nga vendngjarja dhe nuk pati incident, sepse ky ishte virtyti i një besimtari të mirë, i cili nuk i lejon vetes që të këmbgul në grindje, në hakmarrje dhe në fyrjen e tjetrit me fjalë të këqija. Një ditë të dy vëllezërit së bashku shkuan në pyr. Aty pranë kaloi një tigër i madh. Ndërkohë ata zhvilluan këtë bisedë. Kabil, të lutem mos e ngacmo. Lere, ejna të ikim. Hesht frikacak, po kështu mbete. Nuk dua të vras të pafajshmit, jo se jam frikacak.
Unë e dua gjuetin se jam i fort. Ne duhet ta përdorim forcën që na ka dhuruar Allahu në punë dhe vepra të mira dhe aty ku na e lyp nevoja. Jam i bindur që ti nuk mund ta vrasësh dot atë. Je frikacak. Mos më provoko o Kabil, sepse i kam dhënë besën Allahut që nuk do ta derdh gjakun e pafajshëm. Mos kërko të gjesh justifikime, more frikacak. Tigri u fshe, eja vlla, eja të largohemi përpara se të ndodhë ndonjë gjë e keqe dhe të bëhemi gjahu i tij. Nuk më urdhëron dot mua. Unë e di se ç'bëj. E vras pa ndihmën tënde. Shiko ja ku qenka, atje larg mbi shtëm, duket e uritur, eja të ikim. Unë nuk jam frikacak. Nuk kthehem mbrapsht. Tani do ta vërtetoj forcën dhe trimërinë time. Dhe se jam më i fortë se ti. Do ta vras. Unë jam guximtar dhe s'kam frikë nga ky tigër. Kabili, të lutem mos e ngacmo. Lere, eja ti. Afrohu të kam në dorë. Eja te Kabili. Do të vras shpejt. Mos më nxirr dhëmbë mua ashtu. Shpret, hidhu. Nuk do të më lodhë shumë. Unë jam Kabili i fort, shkenga të më shkoshtë. Hajde frikacak, hajde te Kabili. Nuk më tërëm. وأخي قابيل يرافقني يؤلمني حقا يؤذيني يضربني حينا يقلقني ينهرني دوما يرميني. Eja, hidhu. Çfarë për? Eja. Tani është koha të shikojmë se kush është më i fortë. Do të qëndrosh aty more frikacak? Mos më nxirr dhëmbët mua ashtu. Hajde frikacak. Hajde te Kabili. Nuk më trem. Unë jam gati, o frikacak. Eja, o frikacak. Eja, hidhu në mejdan. Pritur tigri kërceu në ajër mbi gjoksin e Kabili dhe rrëzoi atë për tokë. I ndodhur në këtë situatë ka ndihmë vëllait e tij duke i thënë: Vëlla, Habil, të lutem, më ndihmo. Ai po më krapshon. Bëj këtë për vëllan tënd. A nuk e thënë gjithmonë se më don shumë. Habil, më ndihmo, të lutem. Faleminderit. Të jam mirënjohës, o vëlla, për pak desh më vrau. Ti e vëllau im dhe unë e kisha për detyrë të ndihmoja. Pas incidentit që të dy vëllezërit u nisën për në shtëpi. Në udhë e sipër e kishin të domosdoshme të kalonin mbi trungun një pemë të prerë, i cili shërbente si ujë mbi një kanal të thellë. Kabili kaloi lehtësisht, ndërsa Habili i trullosur nga goditja e vëllait të tij në pyll nuk e mbajti dot ekuilibrin. Kabil, më ndihmo! Kabil, vëlla! Kabil, trungu i pemës po lëviz! Eja, Kabil! Mbaj! Kabil, mbaj pak të mos lëviz! Kabil, më ndihmo! Kabil, të lutem! Kabil, më ndihmo! Po rrezo! Kabil! Eja, shpejt! Kabil, më ndihmo, vëlla, kam nevojë për ndihmën tënde. Kabili sikur të mos kishte ndodhur asgjë, vazhdoi udhën e tij duke lënë vëllain e tij në baltë, ndërsa Habili i mblodhi forcat e tij dhe me shumë vështirësi u ngjit mbi trung dhe e kaloi atë. Bismillahirrahmanirrahim. Në emrin e Allahut të gjithëmëshirshmit, mëshireplot. Kush e ndjek udhëzimin e Allahut e gjen pranë atë, nuk humbet dhe nuk dëshpërohet. Njeriu i mirë dhe besimtari ndihmon të tjerët, e sidomos kur ka nevojë. Pse o vëlla nuk më ndihmove sot? Mendova se ti po bëhe shaka. Ti je trim dhe i fortë e nuk ke nevojë për ndihmën time. Kështu o vëlla. Unë nuk po bëja shaka me ty, por me të vërtet kisha nevojë për ndihmën tënde. Nuk e di pse je zemruar dhe i natosur me mua. Nëse e ke prej martesës ime, dije që kjo nuk ishte përzgjedhja ime, por vendimi i babait.
a nuk u pranua kurbanim dhe ne të dy ram dakord për këtë. Kështu që nuk kemi pse të grindemi tani e tutje. Sa herë të kam thënë që mos më jep orientime se çfarë duhet të veproj. Unë nuk të jap ty orientime dhe urdhëra se çfarë duhet të bësh. Kur do herë kam dëshirë që ty të shoh më lart se unë. Detyra e besimtarit është që ta këshilloj vëllain e tij. Nëse ke ndonjë sugjerim ose këshill të dobishme për mua, ma thuaj. Këshillat dhe sugjerimet që kam unë nuk vlen për ty. Ti je njeri i mirë. Falendero Allahun dhe do ta shohësh se sa e bukur do të bëhet jeta jote. Unë e falenderoj Allahun për të paktën kënaqur ti me dashurinë e babait, që më tepër të don ty se sa mua. Babai na don të dyve njësoj o Kabil, dhe nuk bën dallime midis nesh. Por se ti sillesh me arrogancë dhe e zemron atë dhe kjo të jep ty të kuptosh se ai më don mua më shumë se ty. Prandaj është detyrë për ne o vllai i dashur, që ti bindemi dhe ti respektojmë ata. Janë sjelljet e tua që më kanë larguar mua nga babai. Ti je shkaktari dhe madje punon për këtë gjë. Ti shtirësh si djalë i mbar para babait. Përkundrazi, unë e dua babain dhe e respektoj sinqerisht, ashtu si të dua dhe ty, se je vëlla im. Unë tashmë e kam vendosur. A do të martohem me atë vajzë ose do të harratisem. Nuk duroj dot më. Dhe kur të kthehet babai, do t'i tregoj për vendimin tim. Mendoj se kjo do të kënaqë dhe ty. Kur të shoh ty të lumtur, edhe unë lumturohem. Mos mendo që si so lloj madhëzirash o vllai dash. Ky është vendimi im e nuk të jap llogari ty. A më kuptove? Kaloi mesnata dhe binjakët biseduan e diskutuan shumë çështje. Habili këmbgulte që t'i rregullonte marrëdhëniet me vëllain e tij. Vetja qetësonte zemrën dhe zemërinë. Tashmë të gjithë përpjekjet ishin të kotë. Herët Nagin, të sfilitur e të lodhur nga dita e gjatë dhe debati ashpër, ushtrinë për të pushuar dhe qetësuar trupin e tyre. Habili pa një ëndër. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. O Zot, më ruaj nga sherri i shejtanit të mërkur. Nga mirësitë e mëdha që Allahu i ka dhënë njeriu, janë mendja e shëndosh e cila e nxit njeriu të bëjë punë të mira dhe të hajër. Adhurimi dhe nënshtrimi ndaj Allahut shton pastërtinë shpirtërore. Zemra, e cila nuk qetësohet dhe nuk gjen prehje tek Allahu, ajo zemër është e ngurtë dhe arrogante. Gjen vend shejtani dhe e komandon atë. Allahu subhanahu wa ta'ala thot: shejtani ju premton vetëm varfëri dhe ju urdhëron për punë të këqija dhe vepra të liga. Kabili merr një gur dhe niset drejt vëllait të tij. Në sytë e tij duket qartë sherrri dhe urrëtia. Shejtani tashmë e komandonte atë. Si je o vlla? Shpresoj që të jesh sa më mirë. Unë mirë jam, por ti bëu gati për dy luftim dhe fituesi do të martohet me atë vajzë. Unë nuk do të luftoj me ty. Nëse ti kërkon të më vrasësh, është më mirë për mua se sa të vras ty. Unë dua të jem viktim e të më ndihmoj Allah. Tani duhet të përballesh me mua. Apo ke frikë? Përgatitu. Mos më bëj moral,
sepse u lodha nga fjalët e tua. Nuk do të ngrej dorë kundra teje që të marrësh gjunahun tim, gjunahet e të gjithë njerëzve që vrasin të pafajshmit deri ditën e gjykimit. Ç'të duket vetja ky, që më thua mua kështu? Do të shohësh se unë jam më i fortë se ti. Eja tani të japim fund kësaj çështje. Mos haro o vlla që derdhja e gjakut të pafajshëm është nga gjunahet e mëdha. Por e ti nuk e kupton se s'dua të mësoj gjë nga ty. Kur luftojnë dy musliman për të vrarë njëri tjetrin, dënohen që të dy në zjarr. Po më gjindos. Dije se fjalët e tua nuk më stepin nga planet e mia. Oh Allah, zgjate jetën time nëse ajo është e hajrit për mua, dhe ma merr shpirtin sa më shpejt nëse vdekja është më e hajrit për mua. O Allah, mëshirën tënde kërkoj. O Allah. Ka urri! Ka urri! O Allah. ما ذنبي حتى يقتلني أنا لم أفعل لأخي شيئا أحقاد أخي لن تجعلني أكرهه أنا لست شقيا Ç'bëra kështu? O Zot, çfarë ndolli? Sa po më dhëm koka? Po më plas koka? Bismillahirrahmanirrahim. Çdo njeri do ta shijojë vdekjen. Ne ju sprovojmë me të mira dhe të këqija, e tek ne do të ktheheni të gjithë. Allahu subhanahu wa ta'ala i përgjigjet lutjes së Habilit, robit të tij besimtar, të sinqert, të pastër e falënderues ndaj mirësive të Allahut, i cili preferoi më mirë të vritej sesa të kryente këtë mëkat të madh e të meritonte hidhërimin e Allahut. Jeta e tij ishte mbushur me punë dhe vepra të mira. Bindje ndaj Allahut, ishte respektues dhe i bindur ndaj prindërve të tij, ishte i dashur me të tjerët, i devotshëm dhe punëmirë, e adhuronte Allahun dhe i falej atij kurdoherë. Allahu i përgjigjej gjithmonë lutjeve të tij, ja lehtësonte çdo çështje, i jepte nga begatitë dhe mirësitë e tij të pafundme, kështu që çdo gjë i dukej e bukur. Ai ishte i vetëdijshëm se bindja ndaj Allahut nuk është sipërfaqësore, por reflektohet në zemër të qiltër dhe niyet të pastër. Ai ishte i dashur me prindërit e tij. Brenga më e madhe për Habilin ishte sjellja e vrasë dhe vëllait të tij. Edhe pse ai tregohej i dashur dhe i butë ndaj tij, frika e devotshmëria e madhe që kishte ndaj Allahut nuk e la atë që të kryente edhe gjën më të vogël të liq kundrejt vëllait të tij. Habil o vlla, çfarë ke? U përgjigj, të lutem, ngrihu, por sa nuk lëviz. Ç'është kjo? Gjak. O Allah, çfarë ndolli? Bismillahirrahmanirrahim. Egoja e theksuar e Kabilit e shtyu të vriste vëllain e tij, dhe ai ishte prej të humbërve. Natyrisht Kabili dështoi dhe humbi, si në këtë botë dhe në botën tjetër, sepse vrau vëllain e tij padrejtisht. Kushdo që ndjek hapat e shejtanit ka devijuar dhe nuk e gjen udhën e drejtë deri në ditën e gjykimit, e ai do të ketë një dënim të ashpër. Kabili, pasi e vrau vëllain e tij, nuk dinte se çfarë të bënte me të, sepse Habili ishte njeriu i parë që kishte vdekur në sipërfaqen e tokës, ndërkohë që me Kabilin nuk gjendej askush që t'i tregonte se si të vepronte me një të vdekur. Në mendje Kabili bluante se si t'i dilte përpara prindërve të tij. A kishte ndonjë mënyrë që ai ta shlyente këtë mëkat? Këto dhe shumë pyetje të tjera i vinin ndërmend. Kabili i tronditur e tërhiqte trupin e vëllait të tij, pa ditur se ku e çonte. Në një çast, ai ul pranë tij i dëshpëruar dhe i penduar për çfarë kishte bërë. Për herë të parë në zemrën e Kabilit ceku ndjeja hidhërimit, dashurisë dhe pendimit, por tashmë ishte shumë vonë, e ajo çka ndodhi nuk kthehej më pas. Allahu e mallkof shejtan. Sikur mos ta kisha dëgjuar atë. Ditët kalonin
Dhe Kabili nuk e dinte se çfarë të bënte me kufomën e vëllait të tij. Ai tashmë kishte bërë një krim të madh, të cilin nuk e mbulon dita dhe nuk e fshehet dot as nata. Ngjarjen që ndodhi midis Kabilit dhe Habilit e përmend Allahu në Kur'anin Kerim. Ajo do të transmetohet brez pas brez, deri në ditën e gjykimit si shembull. Për çdo që i friksohet Allahut dhe i bindet atij, Kabili sërish një tërhiqte trupin e vëllait të tij nga një vend për në tjetër. Dhe kudo që shkonte, i duke sikur një zë e thërriste. O vllavrasës, o vllavrasës. Dhe ai zë i tmerrshëm e ndiqte kudo. Ndërsa Kabili mundohej të largohej dhe t'i shmangej këtij zëri, ati i duke sikur gurët, pemët, lumejt e gjithçka e thërrisnin pa pushim. Tashmë po afrohej koha e kthimit të prindërve në shtëpi, dhe Kabili nuk e dinte se si t'i jepte fund një herë mirë kësaj belaje ku ishte futur. Në këtë gjendje dhe mendim të madh, i pafuqishëm për të bërë diçka, i lutet Allahut subhanahu wa taala që t'i jap një shenjë se si të vepronte me trupin e vëllait të tij, që ai të prehej i qetë dhe t'i jepte fund kësaj historie përpara se prindrit të ktheheshin në shtëpi. Ndërsa qëndronte pranë trupit të vëllait të tij, shikon një korb, i cili në sqepin e tij tërhiqte një korb tjetër që kishte ngordhur. Me të dy këmbët e tij hapi një grop për të futur në të korbin e ngordhur. Një korb që mbulonte me vej një korb të ngordhur. Sa çudi, pasi e mbuloi, përplasi krahat dhe fluturoi lart në qiell. وغراب أرسله ربي حتى يرشده في دفني يا ويلي يا لوعة قلبي فخيبة شديد الحزن. Elhamdulillah. A mos jam i pafuqishëm të veproj si kur? Allahu dërgoi një korb, i cili gërmoi dheun për t'i treguar Kabilit se si ta mbulonte trupin e vëllait të tij. Aherë ai tha: "O i miri unë, a nuk isha i aftë të veproj si ky korb e ta mbuloj trupin e vëllait tim?" Kabili e varrosi vëllain me duart e tij duke i dhënë fund mundimeve, sepse trupi i pastër e i pafajshëm i Habilit nuk e meritonte këtë lloj vuajtje. Ai duhej të prehej i qetë. Vëllezër të dashur, njeriu duhet të jetë gjithmonë i kujdesshëm ndaj veprimeve të pamenduara, të cilat do ta bënin të ndihej fajtor gjithë jetën. Shikoni Kabilin, se si mundohet të ikë dhe të harrojë atë çka veproi, por ajo vepër e shëmtuar dhe pamje e pafajshme e vëllait të tij e ndiqte. Ditë, javë, muajt dhe vitet kalonin, ndërsa Kabili e ndej në përtokë, duke mos ditur se ku të shkonte. Jeta ishte bërë bajate dhe pashije për të, edhe pse Allahu e ka bërë atë të bukur që ne ta shihim. Kjo na kujton fjalën e profetit ton Muhammed sallallahu alaihi wasallam, i cili ka thënë: "Gëzimi dhe lumturia e birit të Ademit është kënaqje me caktimin e Allahut për të, ndërsa pikëllimi i tij është kur ai hidhërohet me caktimin e Allahut." Por se nuk duhet ta harrojmë veprën e shëmtuar të Kabilit, i cili vrau vëllain e tij pa të drejtë, duke kryer kështu një mëkat të madh, jo vetëm ndaj vëllait të tij, por duke u ngarkuar me gjunahet e të gjithë atyre që derdhin gjakun e pafajshëm dhe vrasin padrejtisht deri në ditën e gjykimit. Sepse ai ishte i pari njeri që i dha rrugë një krimi të tillë, edhe pse në fund ai ndjeu keqardhje dhe vendosi të pendohej. Por pendimi në të tilla raste është që dora si të vritet duke u gjykuar me ligj shariati. Le të përmendim fjalën e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam që ka thënë: "Nuk ka gjak që derdhet padrejtisht e të mos ketë biri i Ademit, Kabili, një pjesë nga gjunahu i tij, sepse ai është i pari që dha shembullin e krimit dhe derdhjes së gjakut padrejtisht." Gjithashtu profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Allahu ka sjellë si shembull dy bijtë e Ademit. Merrni dhe ndiqni shembullin e të mirit e largohuni nga shembulli i të ligut prej tyre."
Shembulli i mirë ishte Habili, i cili ishte pajisur me moral, dashuri, bindje ndaj Allahut dhe virtytet e larta. Shembulli i keq ishte Kabili, gjakatar dhe i pabindur ndaj urdhrave të Allahut, mos respektuesi prindërve të tij, humbës dhe mizori së vërtetës. Bismillahirrahmanirrahim. واتل عليهم نبأ ابني آدم Tregoj aty o Muhammed, jehudive dhe të tjerë, ngjarjen e vërtetë që ndodhi midis dy djemve të Adem, kur të dy flijuan kurban. Habilit ju pranua, ndërsa Kabilit jo. E ky i dëshpëruar i tha Habilit, unë do të vras, ndërsa Habili tha, Allahu pranon vetëm prej të sinqertë, dhe nëse ti e zgjat dorën tënde për të më vrarë, unë nuk do ta zgjas dorën time për të vrarë ty. Unë i friksohem vetëm Allahut, Zotit të botëve. Unë nuk dua që të vras, por dua që ti të marrësh mëkatin tim dhe mëkatin tënd, e të bëhesh prej banorëve të zjarrit, e ai është dënimi i zullumqarëve. Atëherë, egoja e theksuar e Kabilit e bindi që të vras vëllain e tij, dhe kështu bëri, e vrau. Atëherë mbeti prej më të dëshpëruar, hidhëroi prindrit, mbeti pa vëlla, u përbuz prej Allahut dhe u fut në xhehenem. Allahu dërgoi një korb, i cili gërmoi dheun, për t'ia treguar Kabilit se si ta mbulonte trupin e vëllait të tij. Ahera ai tha, oh i miri unë, a nuk isha i aftë të veproj si ky korb, e ta mbuloja trupin e vëllait tim. Ashtu mbeti i pendur. La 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 طفلا كان الزمن العابر وأنا في ريعان العمر قلبي نور دربي زاهر والحب نقي كالفجر والحب نقي كالفجر طفلا كان الزمن العابر وأنا في ريعان العمر قلبي نور دربي زاهر والحب نقي كالفجر والحب نقي كالفجر حبك يا إنسان قديم وبذلك يشهد هابيل حقدك يا إنسان قديم وبذلك يشهد قابيل قلبي نور دربي زاهر والحب نقي كالفجر والحب نقي كالفجر لا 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 لا